Zonja dhe zotrin, do të ndalemi në hapsirën e intervistës. Kam të ftuar në studio publicistin zotin Agim Baçi. Zoti Baçi, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Mirëmbrëma. Në këtë moment që ndodhemi në studio ka një takim të kryesisë së Partisë Demokratike që po zhvillohet sa i përket zgjedhjeve të brendshme në Partinë Demokratike. Në gjykimin tuaj, a duhet ketë një analizë të thelluar sa i përket humbjes përpara se të shkohet në zgjedhje, apo duhet ketë thjesht platforma, apo më saktë, kam platforma kandidatët? Me sa kam ndjekur, unë kam platforma, në tënë, ka didhje shprehur, hargje shprehur, më i fundit ka qenë Agron Shehja, e cilin e kam ndjekur, por e rëndësishme është bëhet një garë mirë, e rëndësishme është dhe besoj që fushata do jetë dhe një lloj analize lidhur me atë çka ka ndodhur në, domethënë, me Partinë Demokratike dhe me zgjedhjet, është shumë e rëndësishme të thuan gjëra ato të cilët i ka patur vetë Partia Demokratike si përgjegjësi, por njëkohësisht edhe opozita përballë një qeverie që ka bërë gjithçka, ka shfrytzuar gjithçka, ashtu siç e tha dhe raporti ose bëhe o dirit në mënyrë të drejtë për drejtë që ka shkrirë pushtetin me partinë, që besoj se është gjaja më e rëndë, sepse nuk e rëzon hajduti sistemin, e rëzon kur ndryshon koncepti mbi demokracinë, dhe shkrirë e partisë me shtetin është një gjë shumë e rëndë për demokracinë. Unë besoj një nga ato që ne kemi kaluar ku partia shtet bënde ligjin. Kështu që mendoj që duhet bërë të dyja analizat, edhe ajo që për të lexuar realitetin, ku Partia Demokratike ndodhet aktualisht, por njëkohësisht edhe përgjegjësinë që ka në vetvete për të reformuar, sepse sa do të përpiqet Partia Demokratike të fajsojë me të drejtë në qeverinë që ka shfrytzuar gjithçka, çdo resurs dhe çdo mënyrë, çdo aleancë me të fortët dhe me ato që kanë para për të qëndruar në pushtet, gjithsesi kjo nuk e përjashton përgjegjësinë që ka Partia Demokratike për të gjetur rrugtimin e saj se si të zgjoj shqiptarët që ti bëj për vete dhe ti ketë mbështetje. Po zoti Baçi, por kjo 2 në 1, pra po bëjmë edhe zgjedhje, po bëjmë edhe një analizë, duket më shumë si kapërcim, si lehtësim i situatës, si hedhje i syve. A ka një pse i syve, domethënë nuk ka, janë 4 individ, të cilët do bëjnë gjithçka për të thënë atë që nuk ka shkuar mirë, domethënë 3 besoj të paktën ka ditë dhe hargje e ka bërë më të qartë, nuk e di ende pozicionin e kritikave të zotit Shehaj, sepse ka qenë vetë kandidat në këto zgjedhje, ndërkohë që Kadidi dhe Harxhi nuk kanë qenë. Dhe duhet më parë këndvështrimin e tyre se si e shikojnë platformën përballë Bashës për të ringritur Partinë Demokratike. Sepse ne kemi nevojë për një opozitë që nuk është vetëm thjesht një forcë alternativ për pushtetin, por një forcë morale që zgjon shqiptarët për atë që duhet kërkojnë nga qeverisja njëkohësisht dhe konceptin për ndryshim dy. Në gjykimin tuaj, sa e kërkojnë shqiptarët e opozita këtë lloj gjeje? Nuk njoh ndonjë vend tjetër demokratik që ta kërkojnë në një institucion tjetër përveç të opozitës. Në qoftë se opozita atëherë që është institucioni ku kërkohet ndryshimi, pse duhet ta cilësojmë parti shtet? Sepse opozita është kriteri bazë për të qenë demokraci. Parti shtet të që është, sepse në momentin që ti fiton në momentin që ti fiton qeverisjen, nuk mund të jetë më partia më e rëndësishme se sa institucionet. Kështu që vërtet është e rëndësishme opozita për të ruajtur këtë. Por edhe opozita ne nuk e shikojmë thjesht si forcë që ka qëllim pushtetin, por që përmes alternativave nuk lejon qeverisjen që ti pushtoj institucionet me mentalitetin e partisë, pra ti privatizoj ato, ose domethënë çfarë ka ndodhur, ne kemi diskutuar këtu bashkërisht, ne kemi demokracia ruhet kur qytetarët e një vendi mendojnë në mënyrë demokratike. Pra nuk ruhet thjesht demokracia se ke zgjedhur si sistemin dhe jeton vetvetiu. Çfarë kemi ne, për çfarë ne jemi ankuar më shumë gjatë këtyre viteve? Për drejtësi selektive, për mungesë llogaridhënie dhe për një tallje me shpirtin publik për gjërat, domethënë ku teatri është kulmi i asaj tallje të madhe, por përgjithsisht për gjërat që i kanë interesuar publikut ose ka patur vetëm një dëgjesë formale që ka bërë, domethënë ku aktori më i çuditshëm është kryebashkiaku i Tiranës Velia, që vetëm kur nxjerr në pak që ka bërë dëgjesa, se ku i ka bërë dëgjesa i bën me punonjësit e vet. Dhe për shumë gjëra të cilat janë me shumë interes për shqiptarët,
Në përshëmë, unë të doja që opozitat të ngrinte dhe të arrinte në parlament që të rikthente çështjen e referendumit, që popullit pakën kishte një rrugtim tjetër për çështje shumë të rëndësishme. Domthonë, sepse nuk mund të lejojmë që ne të jemi vendi vetëm që nuk kemi kështu, domthonë që mundsinë që populli bëjë referendum për gjërat që ka dëshirë të bëjë. Dakor, zoti Baçi, i kam dëgjuar gjithmonë me shumë vëmendje leksionet tuaja, gjithashtu dhe shkrimet tuaja kam lexuar gjithmonë me shumë vëmendje. Në fillim ishte Enveri duhet iki dhe vjen demokracia. Pastaj ishte Berisha duhet iki dhe vjen demokracia, tashmë është Rama duhet iki dhe vjen demokracia. Jo, s'kemi thënë. Ndërkaq në Kram, nuk them që dakord për Enver Hoxhën e Ramizalin, normal që duhet ndryshoj sistemi që të vi demokracia. Ndërsa kur flasim për qeverisjet pas vitit 90, domethënë, qoftë Nano, qoftë Berisha, qoftë Rama, ne po flasim se si qasemi në shtetit ligjor, shtetit së drejtës, se ky është problemi. Shtetit së drejtës mësohet në shkollë dhe në universitet, pra qasja ndaj demokracisë. Jo mësohet, kush e praktikon, se për ta mësuar mund ta dinë shumë vetë, apo e qartë. Je si puna intelektuale dhe që nuk është intelektuale ai që ka diplomë shkollës së lartë, intelektuale është ai që guxon të thotë gjërat në publik dhe që te kalon interesat e vetvetes dhe interesohet për publikun. Sa intelektual ka Shqipëria sot? Shumë pak. Shumë pak. Çfarë pakson numrin e intelektualëve në Shqipëri? Janë shumë, e para një kulturë që kemi të rëzhguar në kulturë e bindjes. Po të shofësh për shembull, Akademia e Shkencave ka qenë inekzistente në këto 30 vite, sepse duke të rëzhguar nga diktatura tundin e kokës, nuk ka qenë asnjëherë oponencë për qeverisje. Këtë dëgjuar në herë që Akademia të kritikoj projektet të qeverisjes, nuk e ka kritikuar as lidhur, ose nuk ka qenë pararoj as për qështjen e Kosovës, për shembull, qështjen kombëtare, ose për raportet e kufive, më tonë, për detin, për disa këtu, nuk ka qenë fare akademia as kund. Kjo është një nga mangësitë e mëdha. Për shembull, vendet fqinje nuk guxon asnjë kryeministë që të parakaloj mendimet e akademisë ose të mendoj që akademia do t'i përshtatet, domethënë, por i pyet ato dhe i ka partner, kurse këtu nuk besoj se kryeministi qoftë djathtas, qoftë majtas, ti ketë marrë në konsiderat akademikët. Kjo është një nga ato trashëgimit e këqija që kemi patur ne. Ju hyni tek ata të paktët intelektual që ka Shqipëria. A e mbështesin shumë intelektual të tjerë opozitën shqiptare? Intelektuali nuk ka për detyrë të mbështesë thjesht opozitën. Intelektuali ka për detyrë që të kërkojë një klasë politike që e shikon në shtetin jo si një instrument, më thënë, jo si qëllim, si që thotë Orwell, që pushteti është qëllimi jonë, më thënë, tek viti 1984. Por thjesht duhet të shikoj të sa shoqëria është e gatshme të debatoj lidhur me të vërtetat e veta, lidhur me atë që është më e drejtë për të bërë, domethënë, dhe mos të zëvendësoj të vërtetën me të dobishme, domethënë, të shikoj se çfarë është e dobishme për apo çfarë është e vërtetë, ëh? Dhe ndoshta na duhet shumë, unë mendoj që ajo që është prishur për 50 vite, si vështirë të ndërtohej për këto 30 vite. Unë jam nga ato që pak dhe kam kritikuar vetën time se jam drejtuar njerëzve të gabuar në fillimet e viteve 90, sepse mendoja që akademikët që vinë nga jo, do më thënë me emrin akademik, duhet të ishin pararoja për të na dërguar në një ndojmë tjetër të menduari. Fakt, konstatova më vonë që ato ishin thjesht të mruar të tjilë, dhe jo se ishin intelektual, jo se ishin akademik, do më thënë, nuk duhet vënd në diskutim do njerë afsit e tyre shkencore, ose afsit e tyre për të lexuar apo për leksionin në fakultet, por sa taft ishim që këtë lloj logjike të vërtetës, të drejtës, të së mirës publike, ta pasqyronin në aktivitetet publike përballë qeverisjes, përballë atyre të pushtetit, përballë atyre që marrin vendime. Dakor, por të doja ndarëshin tek ajo që ju bë dallimin midis kërkimit të së vërtetës dhe kërkimit të dobishmërisë, asaj të dobishmes. Kur studenti juaj del nga shkolla dhe nuk ka punë, por detyrohet shkoj të call centeri. Kur qytetari shqiptar del në tregun e punës, por ajo për cilën ai dita bëj nuk ka kërkesa, apo nuk ka oferta, apo si thua, bllokohet gjithandej. Kur gjithçka tenton të shkojë dhe të punësohet në administratë, tashmë ky qytetari që merr 200, 300 apo 400 mijë lekë, që nuk e di sa i dalim për të jetuar. Do ta kërkoj të vërtetën apo do të kërkoj të dobishme? Prekë një nga çështjet më të rëndësishme, domethënë që ne kemi detyrë ta themi. Pa një përmirësim ekonomik të shoqërisë, ku dallohen pasaj stresat, ato të cilët ne e kemi thënë stresa e mesme, që nuk është inferiore ndaj atyre që kanë dhe nuk është superiore ndaj atyre që s'kanë. Stresa e mesme ka qenë gjithmonë një motor shumë i madh për të ruajtur këto të vërteta.
Patkesisht në Shqipëri nuk mund të flasim më për tres të mesme, nuk kemi. Kemi një hendek shumë të madh midis atyre që kanë dhe atyre që s'kanë dhe patkesisht, për shembull, e kam thënë disa herë, ndoshta e kemi diskutuar bashkërisht dhe këtu që ëndra e Edi Ramës e Shqipja Unë ishte një supermarket varfërie e madhe në Shqipëri që ta blinte vullnetin e shqiptarëve dhe kështu ndodhi. Në një supermarket varfërie ti nuk mund të kërkosh më që dinjitet, personalitet. Dhe në fakt me rregull të hartë dhe që nga fillimi i botës është që ti ke drejt ti kërkosh dinjitetin atij tjetrit kur i zgjat dorën për ta nxjerrë nga varfëria, për ta nxjerrë nga ajo moçali i keq i ekonomik që ka, domethënë, por në varfëri në një vend shumë të varfër, është vështirë ti flasim këto gjëra të cilët kanë bënë me të mirën, kanë bënë me drejtën. Zoti Baçi, pse ja u dëgjoj ju këto lloj gjërash atëherë dhe si gazetar më duhet t'i ndjek thuajse të gjithë kandidatët që janë në PD dhe thon thjesht Rama është i keq, un jam i mirë, un duhet e di se si shkohet drejt fitores. Por Chelsea është, siç e thatë edhe ju, kjo shtresa e mesme dhe problematika të tjera. Domethënë kjo platforma, ku është platforma e këtyre që kërkojnë të drejtojnë subjektin më të madh opozitar? Unë shpresoj që të ketë një platformë, un e mbështes, do të thonë të djathën, sepse unë jam për një qeveri të vogël, ku besoj që individi, do të thonë, duhet të ketë atë fuqinë më të madhe, për institucione që ruajnë sigurinë, do dhe që janë të barazë të larguar, që nuk i imponohen se kush do jetë biznesmen, se kush do jetë tregtar, se kush do jetë i fortë, do thonë, që ndërhyjnë sa më pak në këto institucione, që fatkeqësisht ne këtë kemi plagë të madhe, do dhe ne jemi të dyshues, ndoshta bashkërisht edhe juve bashkë me mua që edhe institucionet e reja drejtësisë, të cilët kanë kaq bekim ndërkombëtar, nuk di sa guxim do kanë që të marrin përsipër vërtet vendosin drejtësinë. Pa një shtet të së drejtës, ne nuk mund flasim dot pastaj se si qytetarët mund të ndjehen mirë përballë ligjit, përballë politikës, përballë institucioneve, sepse kemi arritur ke kjo pikë thashë që institucionet tashmë dhe mund vërtet ndjej keqardhje që në punë si shqiptar, sidomos pas tyre zgjedhjeve, do ndjehen si në punës partiak, nuk do jetë më zotësia e tyre, aftësia e tyre në punë, po do jetë zgjedhja e tyre për treguar se sa partishmëri kanë, domethënë, dhe kjo do të shkatërrojë edhe më shumë administratën. Mbetet vetëm të lutim Zotin që mos të ndodhi kështu, domethënë, por fatkeqësisht deri tani ka ndodhur. Ka ndodhur. Për shembull, bashkëqeverisja që ka bërë kryeministri ka qenë një nga talet më të mëdha publike sepse rrëzonte institucionet dhe ishte i dha atij titullin e mbretit, domethënë unë jap jetën, unë jap vdekjen, unë ju jap zgjidhjen, institucionet nuk vlen, e bëj unë, ma bëni mua telefonin, po. Një koncept që e ka bërë Chavezi, domethënë bashkëqeverisja me popullin apo bashkëqeverisja që kërkon me kryedemokratin? Jo, bashkëqeverisja që kërkon me popullin, bashkëqeverisja që kërkon me kreun e PD-s është lojë politike, nuk ka lidhje me këtë që po them unë. Unë shikoj si një cënim të hapur të pavarësisë institucioneve, atë që ne e bënde bashkëqeverisje, para ishte e palishme herë, se nuk ka bazë ligjore bashkëqeverisja, domethënë. Të teket ty të merë një qytetar në telefon dhe imagino dhe më thënë kur merë kryeministi një në punë ose i thotë mbaroje. A i në punë si ka fëqit i thotë që je jashtë ligjit apo që nuk i takon apo jo do të bëj. Që se ma mëndë një rast në Berat që ishe shumë flagrant që e detyroi zotrin që të legalizonë një shtëpi që në fakt mas disa ditësh doli që ishe një zonjën tjetër dhe kjo e legalizoi thjesht e urdhëroi kryeministri. Pra nga këtë rast, këtë bën bashkëqeverisja. Shkatron konceptin e institucioneve. E qartë. Dhe unë prandaj jam që shteti vogël, iniciativë lirë, ekonomi tregu dhe shteti është i barazë larguar. Mjafton që qeveria mos ndërhyjë në treg, mos ta caktojë ajo se kush do përfitojë. Kaq e thjeshtë është. E kuptoj. Do të ja ndaleshim edhe në një pyetje të fundit. Familja Berisha është shpallur non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ish president dhe si ish kryeministër, i thanë që ti ke minuar demokracinë, pra personi i cili themi që është kontributor kryesor në ardhjën e demokracisë në vend, dhe gjatë qeverisjes tënde ka pasur korrupsion shumë të madh. Si e pat këtë goditje kaq të fortë nga aleatët tan strategjik ndaj ish kryeministrit? Pyetja e parë që merri ndër mend sa po e lexova është pse pas 8 vitesh? Domthonë, çka ka ndodhur pas 8 vitesh që u kujtuan që kjo vlega, sepse shpallja non grata ka hyrë në fuqi në 2004, kështu që nuk, domethënë ka pasur 8 vite kohë, pse pikrisht tani? Dhe si është e mundur kur ne në një krah themi që domethënë opozita nuk ka më asnjë fuqi të reforma në drejtësi, ku gjyqtarët dhe prokurorët i ka emëruar domethënë majoranca aktuale,
Dhe fjalia e dytë ishte retorika dhe pengesa që ka ai për, domethënë, pra ka shumë pikpyetje domethënë tek ky qendrimi. Nuk un më vjen keq sepse pas 30 vitesh kryeministri Berisha që është domethënë që ka qenë kreu i lëvizjeve të që të solli demokracinë, që ka drejtuar një herë Shqipërinë si president, një herë si kryeministër, pavarësisht metave, pavarësisht të në gabimeve, ka arritjet e veta, domethënë, dhe njihet si pro-amerikan dhe të përfundojmë këtu, domethënë, ndjen keqardhje dhe edhe sikur mos ishte një mbështetës i Sali Berishës, ndjen keqardhje kur që kryeministri i vendit tënd apo ish presidenti shkon dhe shpallet non grata. Do të ndjen keqardhje për kryeministrin Rama? Do mbi të keq për këtë, domethënë, sepse do të tregonte që ne jemi në një pikë të tillë që shpallemi të padëshiruar për shkak se shkelim ligjin, korrupsion, domethënë kemi korrupsion, shkelim ligjin dhe shkelim drejtat e njerëzit. Në fakt, thell, në qoftë se do ta marrim në një lexim literal, i bie që duke filluar me zotin Berisha ai që duhet tremën më shumë është kryeministri Rama, pra se është këmban dhun atë gëzimin e parë të socialistëve shikoj tani të zbeur se kur ato po flasin për një njerëz që e kanë pasur partner, domethënë me cilin kanë futur Shqipërinë në NATO, me cilin kanë bashkëpunuar, për cilin kanë thënë burr shteti, që e kanë pritur president, domethënë që kanë dhe e thon pas 8 vitesh ka diçka që domethënë paradoksale në atë lloj teksti. Dhe në qoftë se e thon për Berishën, imagjino domethënë ç'ton ç'do thon për Ramën thonë. Po për Ramën dhe për këdo tjetër, mund bindën dhe për Metën, mund bindën dhe për këdo, domethënë që ne të cilët sot, sepse për nëse flasim dhe dëgjojmë deklarata se si është ndërtuar dosja për non grata, i bie që çaj pengon, domethënë ta shpallën dhe Ramën, ta shpallën dhe Metën. Pra, nuk ka askush arsye të gëzohet pas kësaj pas këtij vendimi të Departamentit Amerikan Shtetit. Askush nga elita politike, askush nga elita politike, ne thjesht po si shqiptar duhet ndjehemi të trishtuar kushdo që tjetër, domethënë i majt apo i djathtë, nëse shkon në këtë lloj pike që Departamenti Amerikan Shtetit vendos, afërmend ç'është që ka padur një deduksion që ka shkuar deri në këtë pikë dhe për më tepër që vendimi i Departamentit Amerikan Shtetit as nuk i shikon të arsyeshme t'ia shpjegoj atyre që i kërkojnë. Por kemi një përpjekje në krahun tjetër të zotit Berisha për një gjyq. Megjithatë unë mendoj që deklarata është e rënd, vendos tash që kanë pikpyetjet e mia të mëdha, domethënë pse pas 8 vitesh? Kjo ishte pyetja e parë që më erdhi, pse pas 8 vitesh? Çka ndodhi pas 8 vitesh? Dhe po të shkosh me një logjik thjesht i bëj që tashmë ka ndryshuar administrata në Amerikë dhe kemi një këndvështrim tjetër, në? Por gjithsesi prap pas 2005-s nuk kurse ka qenë Trumpi, ka qenë, domethënë, prap demokratët kanë qenë Obama. Pra, çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndryshuar me zotin Berisha? Se nuk mund të jetë ai këto 8 vite më i fortë sa kryeministri Rama. Domethënë, çfarë ka ndikuar ai në mos funksionimin e demokracisë dhe nuk e pasa ndikuar kryeministri Rama. Ndërkohë që ne kemi, domethënë, kemi akuza për, domethënë, dhe fakte për blerje votash, gjyqje për blerje votash, për, domethënë, për ndërhyrje, domethënë, për tendera sekret, për ndërhyrje në sistemin e drejtësisë, në akuza për korrupsion, që cilët po ti marrim krahasim me zotin Berisha ka. Po të kishe thënë për shembull që po, e shpallën në ngrata për ku diun, për 21 janarin apo Gërdecin, do kishte po prap pas 8 vitesh. Ka shumë pikpyetje në këtë lloj historie dhe unë do doja në fakt për këdo, sidomos kur bëhet fjalë për një ish drejtues, domethënë kaq të lartë, për një njerëz të rëndësishëm në këto 30 vite, do doja që për shkak të ishte shumë më e qartë për ne shqiptarët, sepse do të na saksonte, nuk do na lindte këtë pikpyetje, domethënë. Unë ndiem keq për shkak që pjesa tjetër duket sikur gëzohet. Në fakt po ti bëj thirrje dhe po ta shikoj këtë lloj vendimi të Departamentit Amerikan Shtetit, duhet të trishtohet kushdo që ka qenë në akuzë të drejtë për drejtë, ka qenë në gjyqje, ka humbur proces, për shembull, si mund ta marrim ne humbin e gjyqit të zotit Rama me Beketin, edhe gjyqjet e tjera që po humb në a është korrupsion, a është ndërhyrje drejtë për drejtë, a është ndërhyrje në një nga pikat që ka Departamenti Amerikan Shtetit dhe për drejtë njeriu, për që është liria medias, për shembull, që kanë mbyllur një televizion për një tek, pra sepse një gjyq që nuk e ka humbur mandatin në Shqipëri. E kuptoj, jemi në fund të kohës. Kemi këtë lloj sistemi që duhet ta shikojmë, duhet ta analizojmë. Po nuk e shpjeguam këtë gjë, domethënë, pavarësisht trishtimit të madh, duhet shkojmë me një deduksion, çka ka ndodhur. E kuptoj. Do të ndalemi sërish në studio së bashku, uroj të jemi sërish për të bërë një analizë më të thellë. Ju falenderoj.